Ai është i këmban regjistrë që në shqiptare, këto raporte. Pra përfundimisht të raporte, të pak në si vjetë, u shprejnë qarë dhe hapur në mirë të drejtë dhe të thjeshtë, që shoqia shqiptare nuk mund të ecim në këtë mënyrë më. Misionet shqiptare janë totalisht korruptuar. Drejtësia nuk funksionon. Drejtësia është e kontrolluar politikisht. Unë kam në mendim drejtësia është e kontrolluar dhe nga ndoshta element segmente të tjera të që nuk duhet të kontrollojnë, por të pak të politikisht. Krimi. Pra, kjo është një këmban alarmi, kjo është një këmban alarmi për gjithë shoqërinë shqiptare, që duhet reflektuar. Pra, ne vazhdojmë të thellojmë gabim, ne vazhdojmë edhe ky problem shpos magistraturës është shumë i rëndë, për mua shumë i rëndë, por se ne kalojmë si çështje fare thjesht. Ne kalojmë sigurisht një konkurs studentësh. Jo, është janë magjistratë të arshëm. Janë pesë vjet magjistratë. Është një gjë shumë e rëndësishme. Dhe kjo që të kthehen te pyetja juaj, raportet e fundit duhet të duhet ta ngrenë këmbë shoqërinë. Duhet të ngrenë gjithë aktorët e shoqërisë. Pra gjithë to kakofonët që dalin, që vazhdojnë akoma mbrojnë reformën, suksesin e SPAK-ut dhe gjitha, duhet të reflektojnë edhe këta. Çfarë nuk shkon? Se pasojat janë për gjithë shoqërinë. Aty nuk janë vetëm për ata persona që kanë probleme, kanë hallën e sistemin me drejtsinë ose me probleme me institucionet administrative.